Emiliano Shullazi dhe avokatët mbrojtës e cilësuan procesin gjyqësor ndaj tyre si një çështje politike, ku janë përfshirë dhe disa ndërkombëtar rezident në Shqipëri. Avokatët në emër të Shullazit dhe katër të pandehurve të tjerë, gjatë parashtrimit të pretendimeve të tyre për akuzat, u than togave të zeza se çështja është politizuar dhe se të pandehurit janë paragjykuar që paranisë së procesi gjyqësor. Për këtë fakt, avokatët kërkuan nga gjykata që gjashtë shqyrtimi gjyqësor të vlerësojnë me pandehuri provat dhe të japin një gjykim të drejtë ndaj të pandehurve të akuzuar për 9 vepra të rënda penale. Akuza të cilat sipas avokatëve nuk qëndrojnë dhe janë të pabazuara në prova konkrete. Sipas avokatëve, për të provuar mungesën e provave, gjykata duhet të thërrasë dhe pyes me cilësinë e dëshmitarëve të mbrojtjes disa persona, emrat e të cilëve u planuan nga gjykata. Kjo e fundit u shpreh dhe për kërkesat e prokurorisë, të cilat i pranoi të shqyrtohen në këtë proces penal bashkë me thirrjen dhe pyetjen e 38 dëshmitarëve të akuzës. Me styrë u pranua që në sallën e gjyqit përballë Emiliano Shullazit të pyeten ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, ish ministri i Arsimit Lindita Nikolla, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako, ish zëvendës drejtori i tij Ardian Çipa, avokatin e Shat Fana, ish drejtori policisë së Tiranës. Po me cilësinë e dëshmitarve, me kërkesë të prokurorisë dhe avokatëve, gjykata pranoi të thirrën në sallën e gjyqit për të dëshmuar në lidhje me kërcënimin ndaj tyre dy profesorë të Dhori Kule e Mynyr Koni. Si dëshmitar do të pyeten dhe dy ish avokatët e 5 të pandehurve në fazën paraprakët e hetimit, Nezhdat Kambo e Alban Qafa, si dhe noterja Aida Spahiu, para të cilës Ylvi Beqaj ka kaluar 35% të pronës Emiliano Shullazit. Po një nga dëshmitë kryesore në këtë proces dhe që për akuzën do të provonte krimet e Emiliano Shullazit, është pyetja në sallën e gjyqit me cilësinë e dëshmitarit e biznesmenit të mbrojtur nga drejtësia Ylvi Beqa. Seanca u ndërprer për të njoftuar dëshmitarët e parë të akuzës, të cilët do të pyeten të martën e ardhshme nga gjykata e krimeve të rënda. Sipas prokurorisë, Emiliano Shullazi dhe pjesëtarët e bandës së tij, Gilmando Dani, Endri Zela, Blerim Shullazi dhe Endri Qyqja, akuzohen për 9 vepra të rënda penale, atë të gjobvënjes ndaj 3 biznesmenëve të ndryshëm, ku vetëm Ylvi Beqa mendohet se ka paguar rreth 500.000 euro nga frika e kërcënimit. Të pandehurit akuzohen se kanë vendosur tritol në bizneset e Adriatik Kërçukut dhe Jani Zakës, si dhe kanë kërcënuar dy profesorët për të tërhequr nga gara e zgjedhjeve në universitet.